pretaș, mă tham, băia pjesă, dhe vătojmë pa markura, si shkush është shqiptare, po sigurisht că do t'a bëjmë dhe në mënyrë shumë korekte dhe pas rondit par, konkretisht në ndonjë komunë. Zbesoj se dhe të tjerët do të cilën ndryshe, po si do që të cilën shqiptarët votojnë vetë. Nuk i ndëgjojnë ata apelet të mbrashpa. Po që në kërëks ma mërë mende që asë një lider do të bëjë do një apel të mbrash të tjilë që mos të votohet për kandidatë shqiptarë. Si do që të cilën shqiptarët votojnë vetë. Nuk i ndëgjojnë ata apelet të mbrashpa. Për që në kërëks ma mërë mende që asë një lider do të bëjë do një apel të mbrash të tjilë që mos të votohet për kandidatë shqiptarë. Lea Kalkanit, ta mund zjarin mes Balkanit, ta mund zjarin që më përvlon, e nuk pres ma nuk pres si kujton. Jo pres hilet si t'vash, se m'karama thika nasht. Edreli po dalin kush, arat borë mi kan bush. 100 vjet po i pres n'kushtlim, po i lajn durt me gjakun tim. Thema mua trenarin dhe donë zes. Mos të ndaj kupi, mos të ndaj... Po si do që t'silen shqiptarët, votojnë vetë. Nuk i ndëgjojnë ata apelet të mbrashpa. Për që në kërëks ma mërë mende që asë një lider do të bëjë do një apel të mbrash të tjilë që mos të votohet për kandidatë. Shoma tjeli